gjendja aktuale e varrezave të vjerit, pasi jemi informuar se janë dëmtuar në mënyrë të konsiderueshme. Po, gjendja aktuale e varrezave të vjerit është një gjendje shumë e keqe, por më indignuese është plaka që e shtyr plaka përkujtimore ku mban gjithë fotot e të mbytyrëve të tragjedisë së Otrantos, që është shtyr dhe është përtardhur keq që është lënë atë gjendje. Kjo nuk e meriton këtë mos përkujdesje, kjo tragjedi historike. Jemi në prag 20 vjetorit, ku do përkujtohet kjo tragjedi historike, por gjithmonë çdo për vjetor vinë dhe media të huaj, gazetar të huaj që i vizitojnë të vareza dhe bëjnë dokumentare. Dhe është për tardu kej që të përcillet një imaj shumë i kej që i kësoj tragedie, ku i përkujtojnë vëndet e huja dhe nuk përkujdesen këtu për të tjilë njarje. Unë i bëjthirje bashkis fjerit të shikoj të ketë një vëmëndje më të madhe për ato vareza të mos lejojnë varezat të tjera të ndryhynë mes atyre varezave të tragedisë Otrantos, gjithashtu është emergjente dhe urgjente që të rindërtohet përsëri ajo plakë përkujtimore e atyre që humbën jetën fatkeqësisht në tragedinë e kanalit Otrantos 28 mars 1997. Shpresoj që fjala jonë të dëgjohet dhe të ketë pak vëmendje, të mos shkojmë në 20 vjetorin në të cilën po organizohet një ceremoni shumë madhështore në kujtim të kësaj tragedie, në këshilltari kryeministrit Fatevela po organizon një përkujtimore të kësaj tragedie dhe të gjitha tyre që humbën jetën në det, i cili me dëshirën e tia do e shfaq dhe e ka shtruar të problem qeveris dhe do e shfaqin si ditë zije kombëtare, por që nuk është mirë një ceremoni aq madhështore me një plak të thyer. Keni pasur edhe një numër shumë të madh të viktimave. Sa ka qenë numri i viktimave që vinin nga qyteti Fieri? Pas Vlorës ishte Fieri. Pas Vlorës ishte Fieri. Sa ka pasur? Ishte rreth 24 persona. Disa prej cilëve nuk u gjetën ku? Disa prej cilëve nuk u gjetën. Si dhe Vlora. Gjithashtu problem është dhe me varrezat e Vlorës, por jo me gjendjen e Fierit, por me ngritjen e zëre që u përmend vjet në 19 vjetorin, kryetari bashkisë Vlorës, vajti vetë prezent atje, e pa gjendjen e varrezave, ka qenë në vëmendje për pastrimin e varrezave, por nuk është vetëm pastrimi, aty është e nevojshme restaurimi, sepse këto janë, nuk janë thjeshtë vareza që do përkujdesen vetëm në familjarët, por përmban një histori në vetë vete. Ka pasur ndërhyrje që prej vitit kaluar përveç pastrimit për një restaurim? Jo, nuk ka pasur për restaurim, në kanë thënë se ka munges fondesh, me gjitha të neve jemi duke e mbyllur dhe një kërkes për restaurimin e këtyre varezove, nuk e dim që si do vazhdoj në vazhdim. Lati edhe zotria për pjesën e nuk kam se çfarë të, ne jemi të lyja të lodhur, po të stër lodhur me këto gjëra. Ne presim prej vite vëmendje nga shteti, vëmendje nga qeveria vendore, vëmendje nga qeveria lartë, vëmendje nga të gjithë, vëmendje nga populli, vëmendje nga kushdo. Neve presim dhe njerëzit duhet të jenë solidar në të gjithë këtë, mos presim kur të uvej çdo gjë tek këmbët e tyre. Prandaj, për sa i përket restaurimit dhe kësaj simbolike që është atje, unë do të thoshja që është pak për Vlorën, sepse unë më pyesin fëmijë dhe unë dua t'ua them historinë ashtu si është. Historia deri më sot është e tillë. Neve duhet të kemi përkujdesje të mos e shkelim me këmbë këtë histori. Neve duhet të mbajmë të ngritur këtë histori. Nuk ka pse popujt e tjerë dhe pjesa tjetër të ngrën lapidare dhe të ngrën monumente për 28 marsin dhe këtu njerëzit flënë në çdo vend. Nuk ka pse pjesa tjetër të bëjnë libra dhe të, do më thënë,
të bëjnë sensibilizim të të gjithë njerëzve dhe këtu njerëzit frëngjum. Nuk e di çfarë pritet dhe kur pritet, çfarë. Është 20 vjetori dhe neve nuk e di, do e shkelim me këmbë këtë. Pres nga të gjithë, qytetar, fshatar, boll që të jenë shqiptar. Çdo njeri duhet ta shikojë me vëmendjen në ndjenjën e zemrës këtë gjë. Unë nuk mund të flas për dëmtimin e varrezave në fjerë, por jam i sensibilizuar ndaj tyre, sepse nuk më vjen mirë që të ndodhi një gjë e tillë. Unë do të flas për vlorën, pavarësisht se jemi në një hall që të gjithë e kupton. Do ha mendja të më fal. Ha mendja është kudo. Përderisa nuk kemi një moment që të themi që këtë ka bërë filani, apo filani. Nuk mund të vëmë gjishtin dhe të ngarkojmë njerëz të japim fajet e të tjerve, po ne dim që aty është një akt makabër, sepse të thujet një plak përkujtimore e njerëzve më të pafajshëm, sepse ata nuk ishin të përzier asë me politikën, asë me hasmëri, ata patën një fatkeqësi ku doli Marina italiane dhe u mori jetën në det, këtu për vitin që erdhen u nderuan, u bën një përkujtimore dhe është një tur që të thyet ajo plak përkujtimore. Megjithatë, u bëj thirrje organeve përkatëse që ajo plak të vihet në vend sa më shpejt, se është një imazh shumë i keq kur vinë në gazetar të huaj edhe të japin një imazh të tillë të një tragjedie historike. Jemi ndjerë shumë keq, para dy ditën e aty ishte për të bërë një dokumentar nga një gazetar anglez dhe një ishte nga Belgjika, me turpje në të madhe e kam këthyër dhe nuk e kemi bërë atë, kemi analuar datën e kësaj dokumentari. Po përse përket shkaktarve, i cili është apeliuaj drejtuar drejtësisë? Apeli jon, nëse aty ka shkaktar dhe është bërë që linqme, drejtësia nuk duhet ta fali kushdo që t'jetë. Është e pafalshme.